Presidenti Obama dhe rivali i tij Republikan Mitt Romney vizitojnë të ashtu quajturat shtetet e lëkundura që pritet të jenë përcaktuese për zgjedhjet presidenciale të 6 nëntorit. Ata po bëjnë fushat në Nevada, Iowa, Colorado, Florida dhe Ohio. Shiqjet e shtëpive të reja në muajin shtator shënuan rritjen më të lartë në më shumë se 2 vite. Ekspertët thanë se interesat e ulta të kredive dhe rritja e popullsisë kanë ndikuar në rritjen e numrit të shiqjes së shtëpive të reja. Qeveria amerikane ka ngritur padi ndaj Bankës Amerikane duke kërkuar më shumë se 1 miliard dollar në ndyshimet për mashtrime në shiqjen e huave të shtëpive. Kompania Google do të hedhë në faqen e saj të internetit harta me imazhe të rrugëve për alpinizëm në kanjonin e madh të realizuara nga kamerat e vendosura në çantat e një ekipi alpinistësh.